Në vijim të kontrolleve të territorit nga toka dhe ajri, me dron, me qëllim parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e kultivimit të kanabisit. Strukturat e narkotikëve pranë drejtorisë vendore të policisë Vlorë dhe komisariatit të policisë Vlorë kanë finalizuar operacionin e koduar Pleshovica. Gjatë operacionit në një ambient të hapur në malin e Pleshovicës, Bashkia Selanit, janë gjetur dhe azgjësuar disa bimë dhe fidan të dyshuara si kanabisativa. Si rezultati i këtij operacioni, policia ka vënë përpara përgjegjësisë penale shtetasit e shuar si të implikuar në këtë veprimtari të palishme, konkretisht. Janë arrestuar në flagrancë shtetasit me inicialet AK 27 vjeç, banues në fshatin Babic të Madhe, dhe personi tjetër me inicialet PZ 27 vjeç, banues në fshatin Lubonjë të Vlorës. Janë proceduar penalisht shtetasit me inicialet KL 47 vjeç, banues në Vlorë, me detyrë kryetari fshatit Vermik, pasi dyshohet se ka patur djeni për rastin dhe nuk ka bërë kallëzim në organet e policisë. Personi me inicialet AK 55 vjeç, banues në fshatin Ramiz, me detyrë inspektori pyjeve dhe kullotave në fshatin Vërmi, pasi dyshohet se ka shpërdoruar detyrën duke mos ushtruar kontroll territori në zonën në fjalë. Personi me inicialet PA, 56 vjeç, banues në fshatin Babice Vogël, pasi dyshohet se është implikuar në këtë veprimtari të palishme dhe është proceduar në gjendje të lirë për shkak të gjendjes jo të mirë shëndetësore. Janë shpallur në kërkim shtetasit me inicialet EA, 35 vjeç, dhe personi tjetër me inicialet EA, 32 vjeç dhe po punohet për kapjen e tyre. Ndërkaq materialet i kaluan prokurorisë së Vlorës për hetime të mëtejshme.